tremujori i parë i këtij viti rezultoi me një rritje ekonomike brenda pritshmërive. Industria përpunëse u rrit me 4.7%, ndërtimi me 5.9%, shërbimet me 4.1%, industria nxehtëse me 17%. Performanca e ekonomisë është reflektuar dhe në ecurim pozitive të tregut të punës, ku norma e papunësisë mbriti në nivelin 12.1%, ndërsa paga mesatare shënoi një rritje vjetore prej 4.9%. Për tremujorin e parë të këtij viti sipas Instat është vlerësuar me një rritje prej 2.21%, edhe produkti brendshëm bruto kundrejt tremujorit të një viti më parë. Urbanistika socialiste si kundër kirurgia në mjekësi ka shëruar dhe shëron plagët e trashëguarat qyteteve. Në vitet e pushtetit popullor, në Tiranë u hapën dhe u sistemuan shumë rrugë të reja dhe mëse 1.000.000 metra katror u shtruan me asfalt. Rruga Kongresi përmitit para disa vjetësh. Dhe ja kjo rrugë sot, shtëpite voglat të dikurshme të ngritura në nënkufizimin e rrep të pronës private, ja kanë lënë vendit këtyre ndërtimeve të bukura.